Do djelën emisioni Familia Jonë është mysafire tek fotografi Norik Uka. Po, dush me dasht punën. Po. Është një thanje, momentin që e gjenë që ka të pëlqen shumë e punu, atër nuk jetu punu. Saktë. Jetu kënaqë. Mendime jetë si fotograf, a ka rëndësi personajet me konë shumë të bukura, a ka rëndësi personajet me konë fleksibile për fotoshooting? Fleksibile për fotoshooting, një e dyta me qenë, du më thonë vetvetja. Sa ma vetvetja, e ma bukur del. Mandi kemi vrapu, i kemi marë 5 teste. Edhe keni marë 5 teste. Pura 5 herë i ka bu testin, edhe mandi na dytë të ishim asë shmira. Ku, ka qenë shumë fani për krenorën që më ka pëlqyr shumë gjesti, ka kemi ra me fjajtë dhe kërë qumë në gjest, ta, e ku ta kena me qumë shkollë? Takohemi të djelën në ora 17 në Kanal 10. Familia jonë mundësohet nga Fabrika e mobileve Graniti, Natura Terapi dhe Qumshtoria Vita.